Presidenti francez Emmanuel Macron tha në Tiranë më datën 17 tetor se Franca bëri një gest besimi sa i përket çështjes së vizave për Kosovën. Dua të them diçka me shumë qartësi. Ne kemi bërë një gest besimi për çështjen e vizave, sa i përket Francës, ato viza janë hequr sepse ne respektojmë fjalën e dhënë. E sot fjala nuk po mbahet. Pres një angazhim real nga këto dy autoritete Kosovë dhe Serbi që të ecin përpara në javët e ardhme. Ky është vetë kushti për paqe në gjithë rajonin, deklaroi Macron. Nga disa media në Kosovë dhe Shqipëri është raportuar se Macron ka deklaruar në Tiranë se Franca ka suspenduar vendimin për liberalizimin e vizave. Agjencia franceze lajmeve AFP, lidhur me deklaratën e Macronit në Tiranë për vizat, tha se me këtë ai ka kërcënuar Kosovën me zhbërjen e vendimit të vizave. Macron foli për vizat në Tiranë duke ndërlidhur situatën politike mes Kosovës dhe Serbisë. Gjatë konferencës për media në Shqipëri, ai tha se ka ndjekur rritjen e tensioneve mes Kosovës dhe Serbisë dhe kërkoi që të dyja palët të ndërmarrin hapa për shtetësionimin e situatës. Ndërkohë, presidenti francez ju referua sulmeve të 24 shtatorit ndaj policisë së Kosovës nga një grup serbësh të armatosur. Kosova ka fajsuar Serbinë për këtë sulm, por kjo e fundit ka mohuar se ka gisht në të. Prishtina po ashtu po kërkon nga Bashkimi Evropian që të vendos masa ndërshkuese ndaj Kosovës.